Jamie. Умързите? Po ti çke kështu? Apo që kur diplomove ke vendosë të bësh serioze? Po ti pse e bërë kështu? Ua, si jam bërë? Ti se si e bërë, doktor Bardhyli. Liza pse erdhe? Erdhe ashtu si që kam ardhur gjithmonë. E ke shkruar në ballë që po më gënjen. Të lutem mos më fyej. Nuk ke asnjë të drejtë. Ti erdhe këtu për të thënë se nuk je ti ajo që po e prish të lidhje. Edhe fajnë të ma edhësh mua. Ai nuk deshi të fejohet. Ai më braktisi. Po, ti po më braktis. U talle me mua. Ma ekspozove gjitha te. Të gjitha din që Liza dhe Bartyli. E mirë, mirë. Sonte do të vim shtëpi. Vërtet, atyre do të bëhet shumë qefi. Mami me babin do përpiqen të rregullojnë emrimin. Po edhe këtu ka nevojë për mjek, edhe këtu ka spitale, edhe këtu ka të smur. Liza. Nuk dua që dikush të më shtytë ecë. Po të gjithë kështu përpiqen të rregullojnë, jetën ti thjasht si pari as i fundit. Unë jo. Po si atëra? Sonte të vish në shtëpi dhe nesër të marrësh malet? Jo. Faleminderit. Nuk duam. Nuk dua burr me korrespondencën. Mirë që ndodhi kështu. Se kush e nxitë jetën me ty, majmale. Ka të drejtë, mami. Kur sonë se besoja. Vuaja për ty. Harbut! Liza! Liza! Liza, çfarë ke? Ngrije kokën. Nuk bëm kështu. Hajt, ngrije kokën. Pa i më ka fyrë, mami. Më ka fyrë, rëndë. Po ti nuk i the se do të përpiqemi t'ja regulojmë punën e emrimit? I thash, pa nuk pranon. I ka kokën në natë. Dhe ti vazhdon të duash akoma. E dua. S'ke turp. Kur ti ke njarë kështu, Gjanë, pa pik digniteti. Të plaqin sytë, të plaqin. Taram, tam, tam, tararim, tam, tim, tararim, tam, tim, tarariririri, dëm bardhel, do në shenon. Taradam, tararim, tam, tam, tararim, tam, tim, tarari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 m. Hajt më shëj, jadi, jadi, unë këti, tararim, tam, tim, tarariririririm, tararim, tim, tim, tararim, tim, tim, tarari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 m. Sa va porre, sa jemi, jemi të shkoj... Të ndimoj këndojnë gjë? Nuk po isha me Lizën përfundimisht. Dash mirë të dish. Nuk është kohë dhe themë si e qysh. Thank you.
Gjani, mami. Hiqë mos u mërzit. Gjithçka do të rregullohet. Ngri kokën. Ku e ke mendje? Mos mendon për atë vagabondin që të eksponoj? Ekspozoj. Ekspozoj, të përfoli. Shiko se s'do ta kemi mirë bashkë. Mirë, mirë. E dion. Ai ta ka thyer zemën. Ai maskara. Nuk është maskara. Edhe guxon e mbron. Ai është vagabond. Të premtoj që do të marrë dhe të la. Për të lënë e la mune dhe ti. Ai ka lapur për ty. Nuk ka thënë asnjë fjalë. Ku e di ti? E di se e njoh. Ti nuk di asgjë. Më tha Sofike Mihalit sot në mëngjes të qumshi. Ka lapur sa i ka dashur qefi. Liza kështu e, Liza ashtu e, unë me Lizën. Nëjse. Më than edhe diçka tjetër. Qëfa? Ai se që pas ka në biografi. Liza, dëgjo mami. Ta duat keqen unë? A më i fol? Jo. Dëgjo mamin ti, Liza. Hiqe mendjen nga ai, torollak. S'na duhen gjatone. Ne jemi në rregull. Të gjen mami një djalë ty me gjithë të mira. Po kjo nuk e dini ç'u bë. O nuk e din. Urdhëro. Çfarë po bën mami? Jo, jo, kot. Ja rregulloj unë atë maskarajt. Na mori vajzën në qafë, na solli gjithë këto shqetësime. Do t'ja rregulloj mos ta sjellim më kokën këtu. Po, një minut. Erdi. Alo. Ku sjeni? Sonte. Sonte më fejon me njëri që nuk e dua. Nuk e di. Po nuk mund të rria dot pa ta thënë. Ndofta bëra gabim. Nuk pres të më falësh. Bilas që ta kërkoj këtë gjë. Kam menduar të rjetën me mamën e mamit. Kështu do të shkoj puna ime. Po nuk mund të rria dot pa ta thënë ty. Mos më merr përkeq se telefonat për dhyl. Do të kujtoj gjithmonë për mirë. Më falë për dhyl. Alo. Liza. Liza. Përpiqu. Njeriu gjen forcën në vete. Me pak mundim. Liza. Jeta është e gjatë. Lam të mirë për dhyl. Dhe të më falësh. O mjo, po harojnë mos pikërën e televizionit. Ta shohim dhe këtë problem. Ai, gëzorë, gëzorë. Gëzorë, gëzorë. Gëzorë, gëzorë.